Megjithëse vaksinat kundër COVID-19 janë fare pranë, ekspertët e shëndetit po paraqitin se testimet e shpeshta për COVID-19 do të jenë të nevojshme për një kohë të gjatë. Testimi i përshtatshëm i popullatës amerikane ka qenë një sfidë vazhdueshme. Tani ka shpresë për një çësje të re, vetë testimi në shtëpi. Rapid sensitive specific testi i shpejt i ndjeshëm specifik në shtëpi, për të cilin nuk do të ketë nevojë për recetë nga mjeku, në mënyrë që njerëzit të kenë aftësinë të marrin vesh nëse janë të infektuar. Administrata amerikane e ushqimit dhe ilaçeve ka autorizuar testin e parë në shtëpi për COVID-19 që nxjerr rezultatet në më pak se një orë. Dr. John Chu drejtoi studimet klinike të testit. It is essentially a lab test. Ky në thelb është një test laboratorik që mund të bëhet në shtëpi, në të njëjtin nivel ose të paktën afër nivelit të njëjtë me atë që ne e konsiderojmë testimin me standard më të lartë të marrjes ADN-s nga hunda. Ekzistojnë nivele të enzimës në solucion që shumëzojnë sasinë e materialit gjenetik të përqendruar në mostra. Detektori mund ta zbulojë atë dhe pastaj brenda 30 minutash dalin rezultatet. Sa mirë do të ishte që testi të bëhej në shtëpi, në mënyrë që njerëzit të jenë në gjendje të jenë në vetizolim. And keep people isolated. Zoti Chu thot se testet do të ofrojnë gjithashtu një avantazh kur përdoren në klinika. When we can get results that are lab quality, nëse mund të marrim rezultate me cilësi laboratorike shumë shpejt, kjo do të na ndihmonte në marrjen e vendimeve shumë shpejt. Kompania planifikon shpërndarjen e gjerë të testeve në Shtetet e Bashkuara këtë pranverë. Edhe inteligjenca artificiale mund të sjellë përparim në këtë fushë. Studiuesit në Universitetin e Oklahomës zbuluan se kollitja e një personi të infektuar me COVID-19 lëshon një tingull unik që mund të diktohet përmes inteligjencës artificiale, madje edhe tek njerëzit pa simptoma të dallueshme. Then we built on that. Pastaj duke përdorur gjetjet fillestare ne krijuam një aplikacion. Së pari aplikacioni duhej të mësonte të izolonte tingullin e kollës nga e gjithë zhurma e sfondit. About 50,000 different type of coughs. Rreth 50,000 kollitje u përdorën për ta përgatitur atë dhe më pas u përdorën një numër pothuaj i barabartë tingujve që nuk ishin krijuar nga kollitjet. Pastaj aplikacioni u përdor për të diktuar kollën e pacienteve me COVID-19. Një studim i ngjashëm në Institutin Teknologjik të Massachusettsit tregon se inteligjenca artificiale mund të zbulojë kollën e shkaktuar nga COVID-19 me afërsisht 100% saktësi. Kompanitë të ndryshme të kësaj industrie në të gjithë botën kanë hyrë në garën për të nxjerrë aplikacione për zbulimin e kollës së koronavirusit në publik. The beauty of this is that it is. E mira është se kjo ka një kosto të ulët, mund të përsëritet, mund të bëhet çdo ditë dhe disa herë në ditë. Në vitin 2021, testimi për COVID-19 mund të bëhet pjesë e rutinës sonte përditshme.